Pavarësisht krizës së çmimeve, kryeministri Edi Rama ka deklaruar pas mbledhjes së qeverisë se do të akordohet 5000 lek bonus për mbi 695000 pensionistët në mbar vendin dhe 11000 për të gjithë pensionistët me pension invaliditeti. Sipas kreut të qeverisë, paketa e gjitha do të jetë 4.3 miliard lek. Kemë marrë një vendim të cilin ja u kemi premtuar pensionistëve. Dhe sot fal këtij vendimi, duke filluar nga dita e nesërme, do të fillojë lëvrimi I bonusit të fundvitit për të gjithë 695.101 pensionist prej 5.000 lekësh të reja, edhe pse kemi pasur vështirësi të posaçme këtë vit, vështirësi që dihen, përsëri për ne ka qenë e pa diskutueshme që jo vetëm për pensionistët, por edhe për 66.000 të tjerë të kategorisë pensionist që kanë pensione invaliditeti, me cilët përfaqësuesit e cilëve kemi pasur edhe një dialog intensiv në nivelin e Ministrisë së Financave, do të akordojmë dhe plus 6.000 lekë të tjera, pra të reja, që shkojnë në 110.000 lekë të vjetra për këta pensionistë, si kompensim I nevojshëm dhe I merituar, bazuar edhe në rezultatet e dialogut që kemi zhvilluar. Po ashtu do të mbështesim edhe 64.000 familje me ndihmë ekonomike, për cilat, si që dini, kemi pasur disa rritje të ndihmës, por gjithsesi mbeten në vëmendje dhe në nevojë për të mbështetur edhe me bonusin e fundvitit, si edhe për gjithë kategorinë e paraplegjikëve dhe të tetraplegjikëve. Në total është një paket prej 4.3 miliard lekësh të reja. Duke ju përgjigjur edhe interesit të gazetarëve, Rama ka folur edhe për masat e larta të sigurisë që do të merren ditën e samitit Bashkimi Evropian-Ballkani Perëndimor, që do të zhvillohet në Tiranë. I pyetur për ditën e pushimit, kryeministri deklaroi se është lajm I rrem. Nuk ka si ditë pushimi, është lajm I rrem. Dhe puna do të vazhdojë normalisht, ndërkohë që për sa I përket masave të sigurisë, ato nuk negociohen me askënd, janë masa sigurie që vendosen bazuar në të gjitha standardet dhe rregullat e vendosura nga vet Komisioni Këshilli Evropian, që kudo ku zhvillojnë aktivitete kanë masa standarde. Forcat tona të sigurisë punojnë me forcat dhe me organizatorët e samitit që janë në fakt në Këshillin Evropian prej shumë kohësh pikërisht për masat e sigurisë, kështu që këto nuk janë çështje opinionesh, nuk janë çështje mendimesh, nuk janë çështje diskutimesh, këto janë masa shumë të rrepta sigurie, aq më tepër në situatën kur këtu do të vinë të gjithë liderët e Bashkimit Evropian, siç nuk ka ndodhur kurrë ndonjëherë, edhe kur pa diskutim për ta ka masa ekstreme sigurie kudo që lëvizit dhe sa herë që lëvizit. Kreu I qeverisë reagoi edhe në lidhje me ndërhyrjen e IKMT-s për prishjen e ndërtimeve pa leje. Ky është një proces shumë serioz për t'i vënë kapak një historie 30 vjeçare abuzimi, harbimi dhe tërbimi në raport me ligjin dhe në mungesë plot respekti ndaj pronës private apo publike, ndaj të drejtave private apo publike.